Beke. Këtu akustoheshin 400 rusat, ë? Sa bukur o Beke, sa mirë kemi kaluar në ishull, që jetë, që gjallëri. Eh, keep your hand on the hand. Kapeni dorë për dore. Sa vjet keni që jeni dorë për dore me njëri tjetrin? 50 vjet. Sa vjet të qëndruat ju në Sazan? Vjet. Ne kemi mbajtur në vitin 71, në 75 erdhi Arta, mbasi mbaroi gjimnazin dhe kemi ikë në 86. Kujtimet më të bukura i keni këtu në ishull? Kujtimet më të bukura kemi këtu në ishull, se këtu kaluam edhe rininë, edhe deri sa vajtëm moshë, gjysë moshë. Unë kujtoj si fillimi ishte një kënaqësi që më përpara flitej jeta bëhet dhe në majë të malit dhe me gjithë mend. Ne i kemi përballuar jetën, e kemi bërë shumë të mirë, një çikë me sakrifica, se jetë pa sakrifica dilte në lundrim me muaj të tëra. Megjithatë ne gratë e ishullit kemi qenë heroina, në përgjithësi të gjitha gratë, se bashkëshortët largoheshin situata, gatishmëri, kemi kaluar shumë mirë. Detyra, lundrime. Si më the mua, kur më vinte pas një muaj nuk e njihja. Kur më, a, e vërtet, kur vinte mbas një muaj nga situata, jo gatishmëri, jo anijet luftarake, jo anija nëndetësja amerikane, edhe kur na vinte me barbën, më kujtohet, na duk çmenduri, na ipte frika. Atëherë kanë qenë dhe kohë të vështira, dilni në det, si që jepej alarmi, dilnin pa cigare, më kujtohet kanë qenë porti, porti dhe partizani, dhe Ari merrte me steka kur dilte në det. Jo Bekja, po të gjithë këta që pinin cigare. Fati mirë, ka vite që e kanë. Kam marrë 20 vjeç, jam larguar 46 vjeç. Nga det. Dhe prapë ka bërë jetën në det, se filloi në tragetin Brinci Vlorë, ku prapë ja ku përkushtoi jetën detit. Nuk mund të rrim dot. Ja, ja. Kemi një jetë bukur, kemi xhiruar pothuaj në gjithë botën, s'kemi lënë vend më. Fëmijët i lindët këtu. Djalin e kemi lindur, për të lindur nuk ka lindur, se këtu ishte me frikë, se mbaronte oksigjeni, një grua para nesh. E kishte çikë si me merak edhe para se të lindte e çova në Vlorë. E kemi lindur një 2 muaj para, 3 muaj para ikja. Kishte maternite. Kishte, po nuk ishte i... Kanë lindur dhe shumë fëmijë sazanjot dhe janë shumë shumë të mirë, sot janë intelektual. Por meqë kisha bjerë dhe bjerë këtu në Vlorë. Dhe Meqë kisha prindrit në Vlorë, u detyruam deti, se ishte muaj dimrit, muaj shkurt. Të vjen para 30 vjeç, nuk merret vesh ça flitesh e ça bësh, a një zhurmë e madhe, një urdhër, komanda, veprime, shiko që që si e.